U gra këtë nuk dua. Unë jam kundër gra, jam si gjasule. Ashtu, a? Edhe kam grua gjeloze. Ku gjasule? Ku i ke mustaqet ti? Ku i ke mustaqet? Ku i ke mustaq që leshen? Edhe mushiçat. Edhe mushiçat i kontrollo gruet e porta fem në moshkull. A femën më s'po. Një minutë erë, ti s'ke as çak shir. E para, as mustaq, as që leshe. Lesh, lesh. As për lesh ka 10 kush, sa lesh ke? Jo, një ashtu është, se faqe. Sa mishë, sa men. Edhe leshi për hava këtu. Po po te men, po po te mish jën rregull. Gjithë njerëzi kur thonë ku do shkojmë atje tek ai që i var delet maj peme, a kupton, dhe i dalin ato lëkurët poshtë. Lëkurët i paske hequr. Po tash ato delet, si i ke bë, me çka i ke mbush brenda? Unë delet edhe femrët i vari. I var? Po. Po mi më ty atë ka bëj i femër. Po vari një ato që... A, ke? Nuk vari ato që më ka linë. Po, vari një ato që... Seleksionim. Ja. Ta një më thua, me që i kem bush ato dhe si i ke bo? Ato i kom mush, njerë kom dhije se janë prese, po prej, janë thalë kur, janë regjil kurët, atër u kom fut, si mas, kuj san, kuj pa mo, kuj këtë gjane, po që, kom edhe i riqat, po që po. Po, po a treme në fmit ku i shojnë ato, apo ja, nuk treme? Ta shtëmi e gratë nuk kanë frikë për kënë. Apo ti ka si lejve? Se ka hek ligjin, e ka mu ligjin shetë, ose pa me drejtua grua së këmi. Kur nuk drejtua në grua së këmi, jetë asë të këri se ku shkanë. Dele, ku se ka radhën të aty? Se gjitha kafshet i ke vënë. Edhe vetat, edhe vetat. Jo mo, ti i balca mosur atje mos më thuj. Ma thuj një fjallë të urtë të zonës. Fjallë të urtë. Nga ato që ke shkruar ti. Fjallë të urtë janë këto. Urti e burni e zotësi e trimni ka pas malësi e male. Po. Se ka pas tri gjana me vlerë. Ka pas sakrificë që ka derë gjakun e disën për mikpritje. Po, po na i bëj kështu me humor. Për halgjit dhe për zotnin. Po talëm historin tani, hë, me humor. Me humor. Me humor. Hajde, me humor, hë. Me humor. Fjallë turta, për femrë. Po i fjallë turta për femrë. Kus është femrë këtu? Femrë është... Si i quan ti? Aje që ka turp, ka gjithka. Se ka katër dhoj, ka katër dhoj frigët. Frigë gjunafit, frigë turpit, frigë hatërit, frigë nëshkimit. Po. Jetë në manë, katër faktorë. Jetë njeri, ujtë, rruga dhe friga. Tash njeri edhe friga kanë hupë, tash ka mjetë kur gjanë. Mirë si u gjejtë. A i mirë? Mirë si u gjejtë. Sa po flisim me Vaselin edhe fjalët më të mira për ty? I thash, kur i thëm hajt, vjen. Kur i thëm shkë, kur i thëm... Ka lap dru, sa s'ka. Dhe gjeloze nuk e kam. Don fort. Gjeloze nuk e kam, të në më shqicat i kontrolant janë femë në moshkull. O femë një. Se gratë. Moshkull. E shë vërtetë? Ja. Apo jo? Ja. Se kush mi bën të në punt, mua ka ma jire gushin. Po grua gjeloze nuk se... Kush i bën? Vaseli? Bën. A, ta se Vaseli. Po Vaseli, qa punës bën këtu? Grua gjeloze ka murë për zbonë. Cilat punë bën këtu? Vaseli këto, bën kafe, më pi i lëndxë. Edhe recitan. Baj gushinën, pastrimet. Edhe roki femnët e mirat. Këshijat A lejon ti? Këti i lën nuk i rëkë.